për të ushqyer flokun, do të përdorim bimët, siç janë rozmarina për shembull, siç është livanto, mund të përdorim gjethet e dafinës, pra bim që kanë edhe acide organike, siç ka dafina këtë hialuronikun për shembull, acidin rozmarinik, kariofilenin, tek këto, po. Pra, këto bim dizifektojnë rënjën e flokut, e mbledhin atë, atë folikulin e shtrëngojnë, dhe nuk e lënë që kjo të shqite, të dalë. Po, si do t'a përdorim? Do t'i zjejmë dhe me ujin e tyre ne do të shplajmë kokën? Me çajin e tyre, shplajmë kokën, por njëkohësisht edhe mund të pijen dy gota në ditë. Qartë. Shënojni dhe ju në fletoren tuaj, edhe pse biseda do tjetë në YouTube e postuar atje, për produkte, si kundër e ndoqëm tani tabelën, për produkte që forcojnë rënjën e flokëve. Bimët, kombinimi i qepës dhe hudrës, që është një kombinim shumë i mirë për ato... Po, nëse do të vemi tek trajtimi më vonshëm, por letë ju themi qytetarve, qajra, qëfar këta mund të përdorin në vetvete për të shplar flokun. Pra kjo është nëse unë skalpin e kokës e kam me puçra. Në qoftë se e kemi me myk për shembull, në çajin që do të përdorim, duhet të zërë vend të gjerë në përqindje 30-40%, rigoni dhe trunza. Kemi provuar që përbërësit kimik të këtyre të dy bimve ndikojnë shumë mirë në luftimin e atë mykut të bardhë, Candida albicans. Pra timoli, karvakroli, po ka edhe e vajrat tjera, po këto të dy përbërës, tek rigoni, godasin shumë mirë. Nëse do të marim një çaj tjetër për, le themi, flok të yndyrshëm, atere, mund të përdorim të parën mollën e egrë, pasi acidi malik që ndodhet tek kjo në një përqindje më të lartë se acidet e tjera, i kombinuar për shëmull me dafinën dhe me rozmarinën, ose me livandon, këtë kenë këta për shëmë afër shtëpis, po vëndin e parë, duhet a zërë molla e egrë. Atere, kjo do të najapi pa tjetër largimin e yndyrës. Në pamundësi të këtyre, atere, në shplarjen e fundit të kokës, mund të marim një lukë gjele me uthull molle të egrë, e përzijim e paku, e hollojmë dhe bëjmë një shplarje të skalpit kokës. Nuk do të na yndyrosen flokët brenda një periudhe kohë le të themi 24 orë. Nëse duam që ata që kanë të yndyrshëm japi... ndjejnë se çdo të thotë. Po, sa po të lahen fillon dhe yndyra në po, në kokë, pra, por pak të molla e egër, uthulla e mollës së egër janë të mrekullueshme në këtë rast. Po. Ose mund të kombinojmë përsëri, nëse kemi flokë të yndyrshëm edhe ndonjë vatër mykotike. Prap, kombinojmë mollën e egër në një raport 30-40%. Me sasinë e ujit, për shembull në një lugë, në një litër ujë, mund të hedhim afërsisht 2 deri në 3 lugë gjelle mollë të egër, 1 deri në 2 lugë gjelle rigon për mykun dhe kamomil për të qetësuar, petale trëndafili nëse kemi, mund të shtojmë dafin për shembull, po baza le të jetë kjo për yndyrën dhe këto të tjera pastaj si thua për ta zbukuruar dhe për ta fuqizuar këtë çaj që edhe efekti në kokë të jetë shumë herë më i fuqishëm. Qartë. Nëse do të kalojmë te një flok i that, nëse do të jetë floku i that, atëre rozmarina, livando, sherebel janë të mrekullueshme për ta trajtuar si një çaj bimor. Nëse duam që ta ushqejmë edhe pak më tepër rrënjën e saj të flokut, atëre përdoret edhe hithra. Pra mund të marrim nga një lugë gjelle nga secila nga këto, ti zjen në një litër ujë. Bëjmë një shplarje të kokës, 2-3 minuta, 1 minutë, ndoshta në fundin e larjes së saj, dhe pak nga ky çaj mund ta pim gjatë ditës, 1 deri në 2 gota nga 200 ml. Të gjitha bimët ju i keni le të themi konvertuar në shampo, siç keni sjellë edhe shampo të cilat e ushqejnë vetëm që ndikojnë për shkëlqimin dhe butësinë e tyre. Për ta lehtësuar me të vërtet punën, ne kemi arritur në kombinimin e këtyre 3-4 shampove që kemi, por njëkohësisht është edhe keratina. Dhe tashtin mund të theksojmë edhe këtë. Edhe këtë bimën e nuk e kemi sjellë kot pa qëllim këtu. Kjo është fshesa e keqe. Bien shumë flok tek njerëzit që janë me anemi. Po. Ose që ata trajtohen për shumë me kemioterapi e tjera e tjera, ose ka shumë femra të cilat për të ruajtur linjat, vëmëre që ju ulen në mënyrë drastike leukocitet. Ju ulen edhe hemoglobina e
përbërësit e tjerë, hematokriti e kshumë e radhë, për të rritur dhe për të luftuar leukopenin. Le ta përdorim fshesën e keqe, dy gota në ditë. Si çaj? Si çaj, dhe neve nëse kemi leukocite të ulta që na shkaktojnë pra rënje flokësh, kjo do të aqoj atë formulën leukocitare, pra leukocite, nga një nivel shumë në vlerë, do të aqoj brenda vlerës për një periud kohë shumë të shkurtër, gati 2 javore. E kombinuar, e fuqizuar edhe me disa përbërës të tjerë, pra fshesa e keqe, fillon që të ne hapi rritje vetëm të leukociteve, por, dhe të ma reguloj si formulë këtë, por më ngrë edhe hemoglobinën, regulon eritrocitet e kështu me radhë. Pra u njohë me çajrat që do të fuqizojnë flokët edhe do të ushqejnë ato duke punuar mirë me skalpin, duke e kaluar mirë e mirë, jo vetëm të laget gjatësia e flokëve, se varet për çfarë lloj gjatësie. Po, baza është skalpi. Baza është skalpi që këto çajra të qëndrojnë aty. I shplajmë dhe më pas me ujë apo thjesht i lëmë me ujin e çajrave? Mund ta lëmë shumë mirë kokën me çajin. Pra e thaj me tharse, po jo të nxehtë, të ngrohtë avullin, në mënyrë që pak përbërës fitokimik që kanë mbetur nëpër tubin e flokut, le të mbeten aty. Merreni çajrat më pas, shënojni në kanalin tonë në YouTube, do t'i hedhim edhe si, le themi, video më vete, që ti fiksoni mirë për të shpëtuar njëre mirë nga ky problem për gjatë vjeshtës.